Mirëmbrëma dhe mirë se po takohemi në këto 60 minuta. Do të flasim sot për procesin e numërimit se si po ecën në qendrën komunale të numërimit në Prishtinë. Sot gjatë ditës e kemi realizuar një intervistë në qendrën komunale të numërimit në sallën 1 Tetorit në Prishtinë, e cila është në mesin e 3 qendrave të numërimit ku për shkak problemeve teknike nuk arritur të nisë procesi numërimit për kandidatët për asamble. Përmes bisedës me zëdhënësin e KQZ-s Valmir Elezin do të kuptojmë më shumë edhe për votat e diasporës se kur pritet të arrijë në Kosovë e kur pritet të nisë numërimi i tyre. E në pjesën e dytë të emisionit në studio do ta kemi drejtorin e Fondacionit Kosovar për Shoqëri Civile, Drem Pukën, me cilin do të flasim për përfshirjen e Kosovës në Komitetin Ekonomik Social Evropian, cili është ndikimi dhe impakti nga përfshirja e Kosovës në këtë komitet, por edhe për vizitën e nesërme që do ta kemi të presidentes e Komisionit Evropian në Kosovë. Të gjitha këto i diskutojmë pas pak, por fillimisht ju sjellim lajmet kryesore të ditës. 12 ditë deri në përfundim të afatit për formimin e qeverisë, Kurdi ende nuk ka nisur diskutimet për formim qeverisë. Nisma e gatshme për bisedime. Në 3 qendra komunale për shkak të problemeve me internet nuk ka nisur numërimi votave për asamble. Në 34 të tjera ende po vazhdon procesi numërimit. 6 autobus nga Kosova pritet të marrin pjesë në protestën në Tiranë për ish-krerët UÇK-s. Kreu Ovëllot UÇK-s thotë se edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama do të jetë pjesë e protestës. Ish-deputeti Danush Ademi sulmohet fizikisht në ditën e zgjedhjeve në fshatin Dubrav të Ferizajt. I dyshuari përcun lirohet në procedurë të rregullt. 12 ditë para se të përfundojë afati kushtetues për formimin e qeverisë së re, mandatari i lëvizjes vetëvendosje për kryeministër Albin Kurti nuk ka nisur ende komunikimet me ndonjë parti apo deputet lidhur me formimin e qeverisë së re, por ka paralajmëruar se në ditët në vijim do të nisë një plan konkret për këtë proces. Kurti tha se ditëve të fundit ka qenë i angazhuar me analizimin e rezultateve zgjedhore dhe me vlerësimin e kontributeve të fushatave në komuna, duke shtuar se për këtë arsye nuk ka pasur ende takime politike, por ka deklaruar se kanë më shumë se 10 ditë kohë. Kurti ka afat që deri më 26 tetor të prezantojë para kuvendit ekzekutivin e ri. Për zgjedhjen e tij kërkohen 61 vota në kuvendin prej 120 e ulësësh. Nisma Socialdemokrate ka konfirmuar gatishmërinë për të përgjigjur pozitivisht çdo ftesë nga lëvizja vetëvendosje për të diskutuar rreth formimit të qeverisë së re. Deputetja e Nismës Zhivairi Zmaku ka theksuar se nëse formimi i qeverisë së re varet vetëm nga 3 votat e Nismës Socialdemokrate, atëherë në raport me krijimin e institucioneve të reja nuk do të ketë kushte. Megjithatë, Zmatiku kërkoi që paraprakisht të zgjidhet çështja e kryetarit kuvendit, duke theksuar se legislativi nuk mund të funksionojë me një figurë që ka krijuar përçarje. Presidentja Vjosa Osmani ka njoftuar se është takuar të hënën me presidentin e Asamblesë Parlamentare të NATO-s, Marko Perestrello, me cilin ka diskutuar për rolin në rritjet e Kosovës në këtë organizat pas avancimit në statusin e antarës asociuar. Osmani ka thënë se Kosova do ta shfrytëzojë këtë mundësi si pjesë e aspiratës së saj për antarësim të plotë në NATO, objektiv ky që mbetet prioritet i politikës jashtme dhe çështje e rëndësisë së veçantë për sigurinë kombëtare. Gjatë takimit ajo ka falendëruar Perestrellon për nominimin dhe vendimin që Asambleja Parlamentare e NATO-s t'ia ndajë asaj çmimin për gratë, paqen dhe sigurinë. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ka deklaruar se Malizi është afër antarësimit të Bashkimit Evropian, duke vlerësuar progresin e bërë në procesin e integrimit. Këto komente ajo i bëri gjatë hapjes së konferencës së parë investuese të Malit të Zi BE, e cila po mbahet në destinacionin turistik Lushtica afër Tivatit. Von der Leyen tha se janë bërë hapa pozitiv dhe se ka ardhur koha të investohet në Mal të Zi. Jemi ambicioz shumë dhe kjo na pëlqen, tha shefja e Komisionit Evropian. Siç theksoi zyrtari Evropiane duhet të përshpejtohen reformat në fushën e sundimit të ligjit, të ketë transparencë në prokurimet publike dhe në këtë mënyrë të dërgohet një sinjal se Mali Zi është një vend i besueshëm për zhvillimin e biznesit. E kryeministri i Malit të Zi, Milojko Spajić, vlerësoi se BE-ja është partnerja më e rëndësishme strategjike dhe investuesja më e madhe në Mal të Zi. Von der Leyen pas vizitës në Mal të Zi mërkurën pritet të qëndrojë në Kosovë. Gjatë kësaj vizite do takohet me presidentën Vjosa Osmani dhe kryeministrin në detyrë Albin Kurti.
Mislim da je politika, spoljna politika kao i svaka druga politika izvršna. E në qendrat komunale po vazhdon procesi numërimit të votave të kandidatëve për asamble. Megjithatë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka njoftuar se në Prishtinë, Podujevë dhe në Klokot, procesi numërimit gjatë ditës nuk ka nisur ende për shkak të problemeve me rrjetin e internetit, i cili po pengon transmetimin e pamjeve në vëzhguesit në ekranet televizive. Ekipet teknike të KQZ-s janë në terren dhe po punojnë për zgjidhjen e shpejtë të këtij problemi, thuhet në njoftimin e KQZ-s. Sipas njoftimit, procesi numërimit të votave është duke vazhduar në qendrat komunale të numërimit në 34 komuna të tjera. Bëhet e ditur se në Han të Elezit numërimi dhe verifikimi është përmbyllur të hënën në mbrëmje. Ish-deputeti Danush Ademi nga Unioni Republikan Jashtë Kalinjve në Ferizaj, njëherë është kandidat për Asamble Komunale, është sulmuar në ditën e zgjedhjeve në fshatin Dubrav të Ferizajt. Zëdhënësi policisë për këtë rajon, Kanun Veseli, ka njoftuar se Ademi është sulmuar nga një person pas një mosmarrëveshje verbale. Me urdhër të prokurorit të rastit, pas intervistimit, i dyshuari është liruar në procedurë të rregullt. Është anuluar seanca gjyqësore në rastin ku Nagib Krasniqi akuzohet për korrupsion. Kryetari i trupit gjykues Arben Hoti tha se dëshmitari Skender Muçolli ka njoftuar gjykatën se nuk mund të paraqitet për shkaqe sëndetësore. Muçolli mban pozitën e shefit të Departamentit të Tregut të Energjisë pranë zyrës së rregullatorit për energji. Më trekorik, Krasniqi është deklaruar i pafajshëm lidhur me akuzat për keqpërdorim të detyrës zyrtare në nisje të gjykimit për aktakuzën e parë ndaj tij. Ndaj Nagib Krasniqit ka edhe një aktakuzë tjetër për keqpërdorim të detyrës zyrtare. Në aktakuzën e re, përveç tij janë të përfshirë edhe ish shefi i prokurimit në këtë korporat Ymer Dragusha dhe avukati Isuf Zejna. Pijaqësit autobus do të nisen nga Kosova drejt Tiranës këtë të premte në kërkim të drejtësisë për ish-krerët e UÇK-s që po gjykohen në Hag, ka bërë të ditur kryetari i OVL të UÇK-s Hysni Guzati. Ai në një konferencë për media ka thënë se është konfirmuar se në protestë do të marrë pjesë edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, ndërsa fjalë rastit do të kenë ish-presidenti shqiptar Alfred Mojsiu dhe kryetari i BDI-s Ali Ahmeti. Kryetari Ahmeti do ta marrë fjalën dhe unë si organizatori i protestës në Tiranë. E kemi të konfirmuar se kryeministri Edi Rama do të marrë pjesë. Jemi duke pritur që sot ose nesër të na njoftoj edhe për fjalimin. Nuk besoj se do të refuzoj fjalimin. E gjitha varet nga agjenda e tij, por mbrëmje ka thënë se do të marrë pjesë në protestën e 17 tetorit, ka deklaruar Tutje Guzati. Jo, 60, mbi 60. Mbi 60 ndalë. Respekt.